Drejtori i përgjithshëm i doganave, Genti Gazheli, mori pjesë në një diskutim zhvilluar nga dhoma e tregtisë dhe industrisë së Tiranës. Diskutimi u fokusua tek lehtësira doganore për sipërmarrjen. Drejtori i doganave shprehu edhe një herë që prioriteti i institucionit që ai drejton në shërbimin me cilësi çdo strukture doganore ndaj biznesit. Gjatë këtij takimi, Gazheli njohu sipërmarrësit me arritjet e deritanishme të administratës doganore si dhe prezantoi objektivat për vitin 2021. Ku theksoi shtimin e mundësisë së aplikimeve online në portalin e-Albania nga 8 për në 34 autorizime, plotësimin e kushteve për të bashkuar konventës së përbashkët të tranzitit përmes zhvillimit të NCTS, si dhe krijimin e modulit elektronik të operatorëve ekonomik të autorizuar, ndërsa kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës Nikolin Janka vlerësoi mbështetjen e doganave për mirësimin dhe angazhimin e shtuar të strukturave në procesin e import-eksporteve. Ku sipas tij sipërmarrja ndjen një relaksim në komunikimin e tyre.